I dashur Loni, po të flet familja jote sot. Ne të kemi parë të rritesh me zemër të butë, me edukatë dhe me shpirt që kurrë s'i ke bërë keq askujt. Por një gjë është me rëndësi. Ti je duke bërë më shumë se sa mendon. Shpirti yt i pastër flet më shumë se çdo zë që mundohet të lëndojë. Vazhdo ashtu siç je. Jo për kamera, jo për lojë, por sepse mënyra jote e sjelljes po flet më fort se çdo gjë tjetër në atë shtëpi. Bahu fort Loni, ne jemi këtu. Duke të përkrah në krenari, dashuri dhe krah të hapur. Një familje që të sheh si djalë që nuk e ul dinjitetin kurrë. Dhe kur të tjerët testojnë kufijtë e tu. Kujtoje vetëm një gjë. Familja jote të do pa kushte. Pra vetë ke hy, vetë vazhdo. Të duam shumë, Loni jonë.